Nxitja e fermerëve për të mbashtruar racat më të mira të gjedhit, që japin prodhimtari të lartë dhe cilësor të qumshtit dhe mishit, ishte qëllimi panajiris të gjedhit të qumshtit, që u rikthye pas shumë vitesh në drithas të Malishit. Pjesëmarrës ishin 45 fermerë nga qarku i Korçës, të cilët prezantuan rreth 80 lop që ata mbashtrojnë për vitesh, që u vlerësuan edhe nga një komision specialistësh. Aktiviteti u organizua nga Agjencia e Veterinarisë, Shërbimi Veterinar Korçë në bashkëpunim me Bashkinë e Malishit. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Shërbimit Veterinar, Adem Hoxha, tha se duhet të ketë mbështetje më të madhe dhe vëmendje të qeverisë ndaj blegtorisë, si një nga sektorët kyç të zhvillimit të qarkut të Korçës. Neve vendosëm të bëjmë këtë panajiri sot në Korçë, me qëllimin që të promovojmë racat më të mira që mbashtohen në vendin tonë, me qëllim që të japim një shtytje më të shumë të shërbimit veterinar, numerik prodhimeve blegtorale, sepse neve sot për sot ne mbi 50% të prodhimeve blegtorale i importojmë. Fermeri pogradecar Genci Çekiçi arrin që me 5 lopët që mbashtron të racës Jersey të furnizojë me qumësht kopshtet e bashkisë Maliqit. Kjo pasi lopët e tij kanë qumësht cilësor pas analizave të kryera nga drejtoria e bujqësisë në këtë bashki. Pikërisht lopa e kësaj race është shpallur një nga tre fituesit e çmimit të parë të konkursit. Kam patur deri më 8 krerë, tashi 5 për momentin, dua sepse kërkoj nga kjo raca xhes. Kjo aq e vogël, sepse mund të ketë lopë të mëdhaja, po me 27 litra saç është kjo, edhe me një konsum ushqimi shumë të vogël, mund të mbaj edhe gjerë më 10-15 të këtilla. Kryetari i Bashkisë së Malishit Gëzim Topçiu dhe prefekti i qarkut të Korçës Doris Pirollari thanë se aktivitetet të tilla duhet organizohen çdo vit. Është një aktivitet shumë i rëndësishëm, jo vetëm sensibilizues, por edhe vlerësues për punën e fermerëve, e në fund të fundit do të na japin edhe mesazhe se si ky produkt ose ajo çfarë ata përfaqësojnë duhet të bëhet më mirë, duhet të bëhet më kreative në vitet në vazhdim. Ky aktivitet na bën që të reflektojmë, të bëjmë analiza për shërbimin veterinar, i cili duhet të jetë më modern. Çmimet e para u dhan edhe për lopën më të mirë të racës Taranteze, e përshtatshme për zonat malore, dhe lopën e racës Holstein. Gjithsej u ndan 9 çmime përkatësisht 3 të treta, 3 të dyta dhe 3 të para.